Me miratimin në seancat parlamentare të muajve shtator-tetor të pjesës dërmuese të paketës me 7 ligje organike, që shoqërojnë ndryshimet kushtetuese të 21 korrikut, erdhi dhe vetdia se koha e mbetur deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare nuk premton për një reformim të gjerë të sistemit zgjedhor. Mbledhja 28 shtatorit të Komisionit të Reformës Zgjedhore ritheksoi pikërisht këtë fakt. Mbledhja sotme ka për qëllim jo vetëm rifillimin e punës së komisionit, por edhe riorganizimin e punës në mënyrë që të jemi efikas, duke marrë një kohë shumë të vyer për Komisionin e Reformës Zgjedhore, dhe duke qenë se tashmë na mbetën shumë pak muaj në dispozicion për të bërë një punë që ka jo vetëm volum të lartë, por dhe kërkon cilësi dhe ekspertizë të intensive dhe cilësore. Na duhet që të riprioritizojmë drejtimet e punës në gjykimin tim. Pavarësisht kohës shkurtër të mbetur, ekziston mundësia që të bëjmë punë në mënyrë intensive, bëjmë punë të mirë. Bashkëkryetarët e këtij komisioni, demokrati Oerd Blykbashi dhe Tauland Balla nga ana e majorancës, në emërues të përbashkët mbi faktin se reforma mund t'i adresohet vetëm disa çështjeve kryesore, vendosën hartimin e një strukture të re të kalendarit të këtij komisioni. I përcaktuar për të paraqitur brenda datës 4 tetor, struktura e re nuk është paraqitur ende sot në komision. Ishte Tauland Balla i cili në një konferencë me gazetar hodhi poshtë dy nga pretendimet më specifike të opozitës lidhur me reformën zgjedhore: votimi elektronik dhe eliminimi i donacioneve private në fushat. Do të ishte fatale dështimi i zgjedhjeve për shkak të infrastrukturës qoftë biometrike për sa i përket identifikimit apo elektronike për sa i përket numrimit. Koha e mbetur deri në zgjedhje është e pamundur për të garantuar një investim kaq të madh. Por duket se fushbeteja politike e radhës, reforma zgjedhore, do të shohë një përplasje jo vetëm majorancë opozit, por një përplasje trepalshe. Ishte kreu i kuvendit Ilir Meta i ftuar në seminarin organizuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ditën e premte të 14 tetorit. Ai i cili identifikoi ato që i quajti si probleme kryesore që kërkojnë zgjidhje. Para unë mendoj që problemi demokratik nuk ka ndryshuar mendim i kodit, është që lista duhet të jenë të hapura, pra deputetët nuk janë thjesht partijak, po janë më shumë parlamentar, sepse kanë një raport tjetër me votusin. Nga Beogradi, kryeministri Rama i ftuar në Forumin Ekonomik Shqiptaro-Serb i komentoi shkurt propozimet e partnerit në bashkëqeverisje për sa i përket listave zgjedhore dhe numrit të deputetëve. Personalisht jam kundër listave të hapura, por kjo çështje kërkon kohë dhe diskutim të gjerë. Unë jam që të zbatohen rekomandimet e OSBE-ut Hirit. Vetëm 3 muaj përpara afatit për ndryshime në kodin zgjedhor, referuar rregullit të praktikës europiane i cili përcakton se ndryshimet në kodin zgjedhor bëhen jo më vonë se 6 muaj nga data e zgjedhjeve. Duket se tre partitë kryesore në vend, PD, PS, LSI, kanë shumë për të diskutuar, për të arritur një konsensus, fillimisht brenda majorancës qeverisëse e më pas me opozitën. Përcaktimi i një kalendari do të ishte hapi i parë në punën e Komisionit të Reformës Zgjedhore, kalendar i cili shoqërohet me pyetjen: a premton koha për një reformë zgjedhore?